Kishte premtuar faktet e reja dhe nisi t'i bëj ato publike. Kreu grupit parlamentar të LSI-s hodhi poshtë pretendimet e Tom Doshit se nuk e njihte Petrit Shinarin, vrasësin e dytë që sipas deputetit Shkodran ishte pajtuar nga Ilir Meta për ekzekutimin e tij. Po ju bëj publike certifikatin e gjendjes familjare të zotit Petrit Shinari. Zoti Petrit Shinari i datë lindjes 1963, lindur në Gjerbë së Skaparit, është i martuar me zonjën Alma Nasi Qinari, e datë lindjes 1980, lindur në Libofsh të Fjerit. Me dokumentin e dorë, Petrit Vasili tregoi se Doshi kishte dhuruar një apartament gruas së Qinarit. Rezulton që ti personi, gruas së ti, zonjë Alma Qinari, zoti Tom Doshi, i ka bërë dhurat një apartament prej rreth 80 metra katror, me një vlerë 39.400 euro, si pas se kontratë shqiblerje që unë po bëjë publik, dhe kjo dhurat ka ndodhur pikërisht në gusht të vitit 2014, tre javë për pare sa zoti Tom Doshi të deklaronte të ashtu quajturën vrasje që ishte përgatitur apo atentat që ishte përgatitur të ndodhte. Deklarata e Vasilit erdhi pa kohë pas mbledhjes së kryesisë së Lëvizjes Socialiste për Integrim, që u mbajt në selinë e saj. Gjatë zhvillimit të saj, një grup simpatizantë shumë lodhën jashtë në mbështetje të forcës së tyre politike. Askush nga të pranishmit në mbledhje nuk preferoi të prononcojë për mediat mbi diskutimet në kryesinë e LSI-së, që vjen vetëm një ditë para protestës së opozitës, përmes së cilës kërkohet dorëheqja e Ilir Metës si kryetari i kuvendit.